Partizani Vllaznia është një nga duelet më interesante të javës parë të superiores, një përballje pretendentësh mes dy ekipeve që në këtë sezon do luftojnë për titullin kampion. Ditën e hënë në orën 20, dy ekipet do zbresin në arenën e Demave për të bërë mes tyre llogarit për 3 pikët e para të kampionatit, sfidë luftuar mes dy ekipeve që i kanë dhënë tonin futbollit shqiptar. Edhe statistikat e përballjeve direkte mes tyre tregojnë se kjo ndeshje do të jetë spektakolare. Kështu në 10 duelet e fundit të zhvilluara nga Tkuç dhe Shkodranët, 4 janë fituar nga Partizani, 2 takime ka fituar Vllaznia dhe 4 të tjera kanë përfunduar në barazim. Kryeqytetësit kanë gjetur rrugën e rjetës 13 herë, ndërsa Kuqebllut kanë mundur të qenojnë 10 herë. Vllaznia pritet vinë në këtë ndeshje jo e plot për shkak dëmtimesh. Mësohet se janë 4 futbollistë në infermeri, duke nisur nga mbrojtësit Bajrami dhe Jago, për të vijuar me mesfushore sulmues Karamanovic e Gruda. Megjithatë, objektivi i Kuqebllut është marrja 3 pikëve në këtë transfer të vështirë.